Po kthehem prej publicitetit, pasi pam sportin e Hapkom. Me fatosit gata ku të punosh? Po, shumë herë me familjen Qerimi, me fatosin, me Etemin, me Bronon. Jo një herë, po shumë herë. Sa jeni në fis? 18? Sa jeni? Jo, që. Muzikant? Hë? 12? Jo. Sa jeni gjithë? Më pak. Ta shtë dikush rrajnë, do hoti o Brune, se Brune a thot jetë? Se 5 jeni. Si 5? Babi? Gjyshi. Bruno. Ti? Tjetër? Edhe gota, Bruno. Të dy gota të Bruno. Edhe të dy gota të Bruno? S'keni tjerë? Po, kemi ca tjerë nga Gjyshi. Po, mu s'pare të ekoj me të ndrejten, kështu që... Për i keni fis? Jeni njëti fis? Po, janë dy veta ato, po. Ashtu, e? Kërës unë që si të ekoj nuk mund të flasë, me më thënë, për ata. Për vështë të keni tjerë artista në fis, për vështë të jetë edhe urtës? Ja, fatkisisht, jo. Në këngë, jo. Vetëm në këngë. Në artë tjetër? Në artë, po. Kam mbesën, ka qenë balerin, gjithashtu kam edhe nipin që vazhdojnë balerin. Do të thonë është kjo arti, talenti në artë duhet jetë me gendë, do të shkojnë... Nëse së kujtohet në është arën dhe një, po... Ka që jemi në artë, do të thonë. Po plus që kam dhe djali, kam dhe qune që është... Kam arru për piano, është në Akademi të Arteve për kontrabas në vitë dytë, edhe këngëtarë një kosishtë. Bravo. Ka fillu të dalë që këngëtarë? Po, ka dalë që është i vogël, tek Gjeniu i vogël 2, ka bashkëpunu dhe me Olten, kanë këndu live të klane, tek X-Faktor, edhe tek X-Faktor të dy. Gjese të kalemajt nuk ndajnë, do? Të dy janë ma. Më shumë talent? Të dy kanë talent, se cili është me atë karakterin e vetë, natyrën e vetë, Olten me atë brishtësin, vokalin e ëmbël, edhe temperamentin që ka, kurse Stevie është më potent. Ashtu, he? Si këngëtar? Themon, mendoj që është më... Më potent, po është më dembil si natyrë, është më menefregun. Ashtu, e? Kurse Olta është më serioze, është më... Bërë një shpesh, ju takon të mblidhe një shpesh në shpit? Po. Filonit këndonit gjithë? Biles para rrëth dy javëve, bëm një gjizim të vogël, punë 20-30 sekundash. Edhe hodhëm edhe në Instagram edhe në Facebook. Ashtu, si shkoj? Bugur. Aty në shpi, e? Me gitarë akustike, unë. Po natër e vitit nuk e ka në një bashkë. Mos në pytë për natër e vitit tri, kam 20 vjetë që nuk... Urda, Aulë. Sa like e morët? Nuk e majme, nuk e di. Au, zot. Se ti aty e ke halën dhe like e? Po, shikoj gjithmon isë qdo like të mund qëmë që jepët në Instagram. Në fakt është knajsi për qdo person kur hedhë diçka dhe shef sa like e mersin në Instagram. Ashtu dhe në Facebook, knajsi e obu mos ka mirë, sa mirë që pas kam... Po eqen më shumë se Facebooku të ashtim duke. Po, gëtë. Dhe për marketing është më fuqishëm se Facebooku. Instagrami? Po, për marketing. Si ka mund, si mund duke të shu, si i thatë, hudhët vetëm foto atë dhe... Jo, ke ka bimi, s'ka dhe video. Ja, ma shpiko pak ti, Karaiska. Shikodani, unë do thëja që artist quen dhe ata që këndoj në dush is. Fa që një të kishtë keme Instagrami të shu. Ja, një sekundë, sepse unë këndoj në dush. Edhe e hudhë Instagram. Edhe foto në Instagram, video isa më nga trove në Instagram. Po pse? Dhe më thonë, në Instagram hidhen edhe video, e? Në këndoj në dush të hedhë video në Instagram. Ashtu duke u larë këndoj? Po, po, këndoj. Edhe duke filmojsh? Dhe ashtu hedhë video? Hedhë zërë. A hedhë zërë në hedhë video, se s'po të kuptoj që... Të dyja bashkë. E qa komentesh merë poshë pas nëj? Lëra, mos pëtë më mirë, mos pëtë. S'po të pëtë, s'po mirë. Olta, kër i kam bërë kamerën e fshetë, ka qenë shumë e vogël kam i denë. Pa i mbush 17. Në Mosgaboj ka qenë periuda pas prezentimit në Eurovision, në Mosgaboj, apo para, së më kujtohet. Ku ka shkun në Eurovision? Në maj ka shkun në Eurovision. Të 2009-ës? 2008-ës. 2008-ës, pas, do të qenë pas. Atë vit prapa. Atë vit ka qenë, po ka qenë dëshaj e vogël dhe ishte një ofertë që i bëmë Oltës për të bërë edhe gazetare. Një provino, një prov që do bante për gazetare. Truku. Si reagon njerëzit, ma mirë të shohim gjithë bashkë. Një, dy, një, dy, një, dy. 5-7. Që mendim kenim për bukurin shqiptare? Për bukurin shqiptare, mendoj se shumë e bukur. Një
Një karakterizim tjetër? Po, kaq. Ok, faleminderit. O, zëtë që pa përë. Po, dhe vojë më këtë po. Po, se me më të... Qa ta një të gjova? A shumë e bukur. A shumë e bukur, ka shqiptarë. Kapi. Ok, fillo, fillo. Jo, jo, kape, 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 kape. Po një pëtja? Shmendim keni për bukurin shqiptare. Shmendim keni për bukurin shqiptare. Një mendim për bukurin shqiptare. Jo, jo, jo. Kjo bëj një pyetje? Çfarë mendimi keni për bukurinë shqiptare? Çfarë mendim keni për bukurinë shqiptare? Një mendim, një karakteristikë. Okej, faleminderit. Çi dedi mola? Do kavim tjetër gjë çfarë? Do më dhënë fotë dhe ikim. Ha? Për mu, për mu. Ti bëjmë një pyetje. Urdhëro se nuk dëgjoj mirë. Afroni pesë në lokal, afroni tre, jo pesë, pesë. Hë? A ke? Pa fare, do jo jo këtu, edhe të fillon. Ti bëjmë një pyetje. Urdhëro thash. Sa mendimi ke për bukurinë shqiptare? Hë? O shpirt. Ti ke gjë. O shpirt, ja ju të dha. A kum le gjatë? Si... Shmendim të bukurin shqiptare. Ah, të keshë gjashi. E kam pasur. Ka një vizit më ka dhekur. Se edhe unë kam qenë dikur këshu, kam qenë i risi puna jote, vetëm shpirti gjashi dhe kam dashur dhe... E kam djalin, është largë. E kam marrë një kongoleze, qëtë zëtë një kongoleze. Ka 7 vjetë. Te qëni televizion punoni? Ja. Të gjo, kam mundësi që të bej një të kajo, Aida Shtinua, që shajo të bej një për djalin tim. Kam 7 vjetë, të lutëm. Falem deri shumë. Ande i nga marri. Largo. Falem deri. Qeke, më sa pëjta. Ka shumë mojë me tësë. Ne pikë babës të shumë dhe ne t'im dhe pushë. Jo, janë tre raste, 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 janë tre
Ande po bëndë një me trekatë, pashu një këtë sotë. E ti që po trekojmë që në kapuqenë dhe po së shpanë. Që bëjë pro taj që të shofin ato, dhe? Që të bëjë mërë? Se s'ku bëjë pro me tre vetë, a ku do pakëm të dalë. Në ka dhe frisë. Hajë po më kamë të posë. O, ka më së të të jashtë, në hetë. Së të jetë të largume në kamë. Në do për një pitja? Që mendim keni për bukurinë shqiptarë? Po ik, më ik, u bërë e ti me falë për bukurinë shqiptarë. Falim derë. Asi, që sura qapë. Po kjo, mama, qa poti një? Qa që në tomë? Jo, jo, që tha ju mi? I sura qapë, të më gjionë që në ik, më ik, u bërë. Ska, se në do të, pëse vetëm, ka të veta kemi marë. Nuk mundu në do të, po ta dojnë në qëpë, amë them të regjizori, apo të producentit dhe të them që shkoj, jam vetëm... Ok, ti dele lartë, këtë nuk e akoma futur në punë, përse unë s'dartë dhe darë aty. Me me një kuptoj. Dhe bëm edhe dy veta, dhe bëm edhe dy veta dhe do i kemë. Unë kuptoj pozicionin të anë, ka që të lutem kuptoj dhe të pozicionin tim, jam 4 raste që unë nuk e kujdoj. Jam 4 raste, nuk kuptoj me dhe mi. Jam 4 raste, nuk e kujdoj. Vetëm me utanë me veden time, me ullë veden time. Nuk e marrë atë veta dhe... Po pra, të dojë heqë, përse ku pojë? Kërë të më do vesë, të dalim e anë? Për mu... Për mua është ullja, ore. Unë thjesht në rrinë në gjithë që është ullja. Për mua nuk e bëjtë. Për nuk është ullja se kjo është puna që i bërë gazetarit qdo ditë? Po s'jam unë gazetare! S'jam unë gazetare! E fërën të më të qimë si ullje? Jo, jo, nuk e përëtore. Bëjmë një pytje, që mendim keni për bukurinë shqiptarë? A, bukuria shqiptarë? Po ka jetë shumë bukuria shqiptarë, për shemë dhe varet nga cili kra? Në krahasim me shtetet e tjera? Në krahasim me shtetet e tjera ka jetë shumë. Falim dhe. Jo, po shire. Falim. Shqiptarë ka, plat. Falim dhe. Po ti mund të shofi së rëmëti? Falim dhe, dhe po. Edhe dy veta dhe mbyllemi. Nuk e bëj dot. Po për kokën tim është e bëj dot, më vëlla. Po nga 4-5 aty. Më bo një, mama, një, ka bo, një dhe. A më tash i për parë është tjë? Nemi, mos më mërzit se i kam, mos më mërzit, në do të gjithve, Olta, mos më mërzit. Da shetja më duket vetja si lo më vla. Shërbim popull. Ishte loj komplet. O me zhite! Qa me noje? Njesit budaleja po ti si ishe zoja? Do shte s'kisa unë, do shte i një. Nuk e di më duk pak sa ullje. Nuk e di unë. Hajde një këto, hajde një këto gjithë. Hajde një. Po më kam ka zhita da. Qa moment i vështirë ka qenë. E kam pritu ke gjithë? Shumë keq, komplotistët ti, pari unë i dyti. Edhe sot e kësa i dite e ndjej vetën dhe më thonë fajtor. E beson që para se të viktu i thash, Olta jam të Ismeti? Badha, se mos po organizoni me truk tjetër. Dhe i zonë tjetër, e? Njeri. Ja, dhe gjithë dhe du të këtë marrë komente shumë të mjerë. Për se vetë njëra se si ka reagu, njëra se si ka qëndru, po ti ishe ti si do reagu? Isë të gja, unë e përgëzoj shumë gazetare në Olta Boka, bravo i qa. Qiko, Olta do tjetë pres më vire, Olta do tjetë e maj lumë të se gjithë personajet e tjera që janë bërë kamerat e fshetës, sepse ka qenë një ndër kamerat më naturale, kanë qenë gjithë dhe pa diskutim se unë i kam parë,
Po kjo e Oltës ka qenë më pak e si të shumë... Ka pas më pak presion. Më pak presion dhe... E ka patur një presion të lehtë, po me natyrën e Oltës ishte i mjaftushëm. Mjaftushëm. Nuk duhet më shumë presion që të reagote. E që përthejt e lotë. Shumë e vërdet. Tani, me, e isë më falë. Po thoja që sporti gazetaris është shumë i rëndë. A, isë? Edhe për të besoj është rëndë. Unë s'kam lidhë një gazetarin falë. Mu gazetarin më kanë lanë ndodhën, më thonë shiko, më thonë një herë gazetarë, më duke si me kënë duke më shohë. Isë, harova që ti këndon, harova. Po, no? Harova që këndon. Po, dhe unë këtë në dush për duke e në Instagram, asë në Facebook, që djevit qatë. Ma mirë. Ma mirë, e të zjarë televizion. Kur këtë unë e hullë të zjarë televizion, pa jo në dush, e? Jo në dush. O, isë, më erdi në mund një pyetje, 100 milion dolarëshe. Atere, kush e ka kompozuar këngën, o kur betë të rëndë të zjarë? Se ka në gjithë në e të kamë, si është këto? Êshtë këngë? Është ditë ose është 100 milion dollarë. Tani mund të kërkoni ndihmën e publikut 50 me 50 ose mund të merrni një shok në telefon. Shiro, unë kam ide që as ti nuk e di këtë. Po ti ke shajtona që ndon dush ti. Mhm, apo better on të zjarre. Po që jemi në sjarr televizion. Unë e di dëgjoj. Cila shkonga më shpifur shqiptare? Das, më shike dëgjoj. Ose që të ka taku ta këndosh. Me thëmë të drejten nga eksperiencë që i kam prej 30 vjetësh. Kënga me si kleshme ka qenë, e kemi këndu ato vite nga 86 që i ka dalë pak më herët deri nga 90, ka qenë kënga Mihone. Ajo ka qenë kënga me si kleshme. Si ka qenë Mihone? Moj Mihone trapë gjerë Misone, që ka lidhë edhe me mëntuj televizionit. O Mihone trapë gjerë Misone, kësë ka qenë Gjafar, që nuk të gjerë i kanë tjetër e viteve 90, një kanë skandalose që u knotet e për dasma, kanë e verem lisë. Po, e vërë, në atë kohë e dalëve, bashme. E ke dëgjure e? Imaginoj që atë tekstit, ti të hangër, ti pi për qef tanë të ngullë pjerunin pjatë, në të kohë me këtë ka qenë edhe kjo. E pështysha gjak mëjnë në ime, o gjak të zije, e më më thyrshin mëjnë në, o mëj vere me lije, Imaginoj në atë momenti të ngullë pjerunin, ju pa gati me elergjitha në që atë kanë vuhë para. Kjo të këtë një kamë më të shpifurë, që më të gjurë për dasma. Shumë për të. Që i kemi honi asë është asë gjahë para... Para kësaj. Para me mbliut. Fakt. Kurse unë di një këngë me ti që ka qenë shumë e vështirë, është e autorit të madhë Mozartit, është në një kemë. Në një portokalle. Në një portokalle moj. Atë e ka bërë Mozarti, he? Ka qenë më e vështira me ti. E shumë që ti e qefrije frutash, të më thonë, ti portokalle, pjeshkë. Dhe, s'baron. Pjeshkë, kam pjeshkë në brona. Mirë, t'akor të morë përveç në shtë në postë. Ba mirë të gjohë. Për t'lam t'ju sa ta sjarësh vëllinë se qatë loj fruti ndjenë tamam, shkëputemi për 30 sekunda publicitet, duke falendru sponsorit tona për kopë, edhe këthejnë e prapë. Po sjarën dhe kopë për fruta.